Miratohet strategjia e re për menaxhimin e financave publike. Mbledhja më e madhe e të ardhurave dhe funksionimi i administratës tatimore dhe doganore do të jenë në fokus të Ministrisë së Financave edhe për 3 vitet e ardhshme. Deri në vitin 2022, qeveria shqiptare synon të arrijë uljen e borxhit publik në nivelin 60% për mirësimin e mbikëqyrjes së menaxhimit të investimeve publike, si dhe të garantojë më shumë qëndrueshmëri për financimin e buxhetit në nivel të qeverisë qendrore dhe vendore. Në të rësi e gjithë strategjia e miratuar ka në brendësi 7 objektiva kryesore. Një kriteri i shtuar është edhe eliminimi i keq menaxhimit të financave nga administrata. Në draftin e miratuar, Ministria sqaron se shkak për këto ndryshime janë bërë edhe pengesa që janë hasur në strategjinë që është ndjekur nga viti 2014 deri në vitin 2018, ku nuk ka patur një respektim të kritereve të vendosura. Një nga shembujt e dhënë është kapërcimi i tavanit ligjor prej 60% për borxhin publik në raport me prodhimin e brendshëm bruto, dhe që nuk u respektua në vitin 2014, ku borxhi arriti në 72% të prodhimit të brendshëm bruto. Në mbledhjen që ka mbajtur Ministra e Financave Anila Denaj me Komitetin Drejtues të Menaxhimit të Financave Publike, ka theksuar se realizimi i këtyre objektivave sjell konsolidimin e ekonomisë, si dhe mbron atë nga rrisqet e brendshme dhe të jashtme.